Më shumë se 39.000 masa administrative, që më pas përkthehen në gjoba, janë dhënë nga ana efektiveve të policisë rrugore për shkelësit e rregullave të qarkullimit rrugor nga një korriku deri këtë të enjte. Të dhënat e marra pranë policisë rrugore flasin se policia po vepron me dorë të hekur ndaj shoferëve, kryesisht për parakalime të gabuara, tek kalimin e shpejtësisë, përdorimin e telefonit gjatë drejtimit të mjetit dhe shkelje të tjera. Sipas të dhënave, për rrip sigurimi janë ndëshkuar me masë administrative më shumë se 3.000 drejtues mjetesh. Për mungesën e kaskës mbrojtëse, janë dhënë më shumë se 1.500 masa. Për përdorim celulari gjatë drejtimit të mjeteve, janë dhënë mbi 2.500 masa. Për parakalime të gabuara janë dhënë mbi 7.000 masa. Për shpejtësi mbi 4.000 gjoba, ndalim qëndrimi dhe pushimi mbi 7.000 gjoba, për siguracion 296, ndërsa për shkelje të tjera janë vënë mbi 12.000 masa administrative. Sa i përket shoferëve të arrestuar për pije alkolike, të dhënat e marra nga policia rrugore flasin se në pranga janë vënë mbi 100 drejtues mjetesh. Për drejtim mjeti pa leje drejtimi janë arrestuar mbi 200 persona. Lidhur me tërheqjen e lejeve të drejtimit për shkak të shkeljeve nga ana e drejtuesve të mjeteve, të dhënat e policisë thonë se për pije alkolike janë hequr mbi 450 leje drejtimi, për shpejtësi janë hequr rreth 1000 leje drejtimi, për shpejtësi të ndryshme janë hequr mbi 500 leje drejtimi. Gjatë kësaj periudhe efektivet e rrugores kanë bllokuar më shumë se 300 leje, ndërsa janë dëmtuar për shkak të aksidenteve apo incidenteve më shumë se 1500 mjete. Sa i përket aksidenteve rrugore, në rrugën e vendit janë shënuar 107 aksidente, me 5 persona të vdekur, 9 persona të plagosur rënd dhe 142 të plagosur lehtë.